on déchira et bête, mes profondoirs, mes proposoirs, n'est que mi niveau, il y a tant de basques, te proposoir, ni groupe, il pune, te men doit tant de stratégie. Mais dis-moi, Choban. Choban te calmen, te chipri veriout, quand prégadi dit sa idée, per planche petimite. Pour n'est que mi niveau, il y a ever expert. D'or Cantar, c'est Frédéric Laurent, c'est Ata, soir yémito yétoir ne chipri, ne prince yémine yétoir parachetat te fesse fiech. Ata kanjit, et n'yé tchachtie, c'est que dis-moi, chou prince, per rijal, et choban, c'est chkaï ne biechkes, acht, c'est kan krioir, schkola et choban. Quand crioua université, c'est intéressant par Pune, Choban, pastoralisme extensif, yo ferma industriel. Mm-hmm. Et problème ne chipri, y a une chambre de politique, y a une chambre de gérard, c'est y a une confuse, c'est nous qui andrit. N'y Choban, qui est en profession, c'est n'y est blector. Chacha y para, y que mine voya, mais crioua status. C'est une France et Choban. C'est une profession tiède, c'est une lecteur, c'est une ferme industrielle. Martin, e qartë, vetëm një pyetje shumë shkurt. Nëse e kuptova mirë, ti thej që Chobanët atje në Kelmend i kanë ca ide dhe propozime për atë se çfarë mund të jetë një strategji e mirë që i ndihmon ata. I kanë dërguar. En fall, ne kemi pou nouar viti në 2018 me dimje i Francës, me dimje, ne kemi pou nouar disa ideja, se ne deshiroj tash të bash bisedua, edhe me Choban tjetër, ton zona, ne kemi kriuar grup Choban vjeshkatar, me këshil i Francës, gaserpam, Eve, ne ke tash deshiroj me bash biseduar me ministri buqësi. E keni kërkuar që bash bisedimin. E keni kërkuar nuk që të uleni. Nuk bisedoj si kemi nevoja të bëj një të gjë se në Francë. Qartë. Por ton bash jemi inteligjen e mund të gjithë disa rrugës. Po, e tash, eve tash, janë Choban nga Dukagjin, Eve pasta juve de Johnny ni Choban nga Dukagjin, nga vend të ndryshme, se kanë bashkangjit me neve, ne jemi të punuar plan shpëtimi, se ne deshiroj tash të hin në bisep eve me ministri buqësi. E qartë. Akademi ose shkola i Choban është një pjesë prej së tyre. Akademi është diçka më globale. E qartë.